Mirëmbrëmje miq, përshëndetje, mirë se ritakohemi sërish në takimin e përjafshëm dedikuar historive madhore të Kuranit dhe pikërisht me historitë e profetëve, cilat janë piketa orientimi dhe edukimi për çdo shoqëri, për çdo kohë. Qëndrimet e tyre, komunikimet e tyre, veçanërisht tek ajo që ne jemi ndalur, tek bisedat cilën ne kemi quajtur etër dhe bi. Shpesh raporti i profetëve me prindërit e tyre ose me fëmijët e tyre janë modelet më të larta, më fisnike të komunikimit, të orientimit dhe të edukimit. Do të ndalemi sot në një histori e cila ndoshta ne shqiptarëve na thot më shumë se çdo kush. Do ndalemi tek historia e profetit Ibrahim, një prej profetëve më të mëdhenj në historinë e njerëzimit, në raportin e tij me babain e tij. Raporti cili ka qenë i vështirë, për cilit ne mund nxjerrim shumë mësim. Pasi shumë prej nesh, fëmijëve të demokracisë në një farë mënyrë, raporti me prindrit të cilët jetuan në komunizëm, jetuan në ateizëm, në raport me besimin kemi patur jo pak të lehtë. Pra, nëse natyrshëm janë prindrit ata që orientojnë fëmijët drejt besimit, historia e Ibrahimit dhe historia e ne shqiptarëve të Shqipërisë ka qenë e kundërs. Kanë qenë kryesisht fëmijët ata që kanë orientuar prindit e tyre drejt besimit. Dikush është përgëzuar me pranim të besimit dhe dikush është sprovuar me refuzimin e të vërtetës nga prindrit e tyre. Po cili ka qenë reagimi i profetit Ibrahim, cilat ka qenë mësimet që ne nxjerrim, gjitha këto ne do të mundohemi të prezantojmë sot në bashkëdimin që do të kemi me Hoxhën Dhe Orfe Repiku. Profesor Mirsevin. Mister Gjeta. Profesor, ne kemi zgjedhur siç thash historinë e Ibrahimit alayhiselam si një prej historive madhore dhe Ibrahimi alayhiselam paraqitet në Kur'an në disa momente, pra ka shumë mësime. Një prej tyre është raporti i tij me babain e tij, janë ajetet e surës Meryem, ne kemi veçuar ajetet 41 deri në 49, u po lexoj ajetin e parë ku Zoti thot në Kur'an, përmendur në libër, pra në Kur'an, Ibrahimin, ai që vërtet njëri i sinqert dhe profet. Ibrahimi alayhiselam njihet si baba i profetëve, veçohet me pozitën e tij. Sa i rëndësishëm është Ibrahimi alayhiselam në historinë njerëzore. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit Mëshirues, Mëshirbërës, Mëshirplot. Ibrahimi alayhiselam është nga profetët më të mëdhenj siç e përmendë. Përndryshe ai është baba i profetëve. Përndryshe quhet edhe baba i tretë i njerëzimit. I pari është Ademi a.s., i dyti është Nuhu a.s. për specifikën e Nuhut, dhe i treti është Ibrahimi a.s. për specifikën se gjithë profetët pastaj vinë pas Ibrahimit a.s. Dhe profeti ynë Muhammed sallallahu a.s. që ne besojmë që është më i miri profetëve të Zotit, gjithmonë vetë ka shprehur përkatësin ndaj Ibrahimit me kënaqësi dhe me krenari. Dhe në lutjet e tij gjithmonë ka thënë o Zot na mëson të jetojmë në fenë e Muhamedit dhe në milletin e Ibrahimit. Zoti Ibrahimin alayhiselam në Kur'anin famullart përmend me titullin Imam. Dhe imam do të thotë lider, prijes. Ai është prijes e njerëzimit, është prijes i profetëve, është model. Imami është ai që merret për model, është ai që paraprin dhe të tjerët e ndjekin. Zoti e ka përmendur Ibrahimin alayhiselam si ummet në vetvete. Pra nëse gjithë bota janë umet bashkësim vetvete, Ibrahimi alayhiselam është bashkësim vetvete. Pse është bashkësi ai? Jo për nga numri, po është bashkësi për nga vlera që ka, për nga ato aftësi dhe mirësi që ati i dha Zoti i gjithësisë. Prandaj Ibrahimi alayhiselam është nga profetët më të mëdhej, është baba i profetëve, është ai që gjithmonë me kënaqësi dhe krenari e tregonte lidhjen e tij ndaj Ibrahimit, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe Ibrahimi a.s. ka në jetën e ti shumë histori, se cila për tyre mund të meret për model, një për historive që ne do mundohemi sot flasim rrethësaj, është komunikimi ti me babajnë e ti. Një komunikim mes një profeti shumë të madhë, mes një babaj profetësh, dhe babajt e ti nga ana tjetër i cili nuk është thjesht një mos besimtar, nuk ishte thjesht një njëri që besonte në Zot për bënd të gjunahe, si që mund tjenë shumica rasteve tona që prindi mund të jetë besimtar në shpirt, në zemër, por nuk fal namazin, pin alkol ose bën gabime, bën gjunahe. Por nuk është thjesht, po themi një neglizhencë e besimit ose një mos interesim për besimin, ashtu si shumë po themi prej prindërve tan uritën në ateizëm edhe ju mungonte ky entuziazëm për besimin. Edret, nuk është për diçka tjetër. Është diçka tjetër, madje ai nuk është thjesht një mos besimtar që ndjek fenë të parëve, idhujtarin, paganizmin, por ai është prodhuesi i idhujtarisë, i paganizmit. Pra është imam në idhujtarisë, prindës në të keqen, nëse mund të thënë.
humbje. Të keqe. Megjithatë, Zoti na sjell këtë shembull për të parë se si komunikohet mes besimit dhe jo besimit, mes ftuesit për tek Zoti dhe atij që reziston në rrugën e shejtanit, përkundrazi është armiqësor dhe agresiv ndaj besimit. Në formën se si mundohet Ibrahimi alayhiselam të flasi siç i flet fëmia prindit, me gjithë respektin që duhet të ketë një fëmijë, edhe në këtë situatë që është shumë delikate. Se si çfarë fjalësh përdor, çfarë mekanizëm është përdor për të zbutur zemrën babait të tij, prindit të tij, dhe në fund Zoti na jep modelin për të parë që kur gjërat pozicionohen dhe baba Ibrahimi qëndron stoik në kufrin, mohimin e tij, përkundrazi fillon dhe kërcënon djalin e tij se ka për ta dënuar, ka për ta shkatruar, ka për ta dëbuar. Prap duhet parë do të marrim model se si ja kthem përgjigjen Ibrahimi alayhiselam. Prandaj është një nga ato histori që e përmendën ndoshta ne shqiptarëve të Shqipërisë sikur na flet pak më nga afër, sepse deri diku i kemi kaluar situata të tilla. Për fat keq ka patur raste që e kemi keq kuptuar besimin dhe e kemi keq përdorur atë në formën se si i kemi folur prindërve ta, se si i kemi trajtuar ata, shpeshherë kemi futur në kallëpin e mos besimit dhe kemi ndërtuar marrëdhëniet me ta thjesht si mos besimtar, sikur atyri është vullosur që do vdesi një besimtar, por dikush tjetër që e ka lexuar këtë ajet, ka marrë për model Ibrahimin alayhiselam, ka investuar, është lodhur pak në çështjen e transmetimit dhe të komunikimit, Zoti e ka përgëzuar atë me besimin e prindërve, madje e bën prindërit shumë më të mirë se sa edhe vetë ky person që është bërë sebeb për besimin e prindërve. Dhe pikërisht komunikimi i cili paraqitet në Kur'an vijon ku Zoti thot kujto kur ai i tha të Jatit, o baba im, përse adhuron atë që as nuk dëgjon, as nuk sheh dhe nga i cili nuk ke asnjë dobi. Pra, janë disa ajete që fillon me o baba im, kështu i drejtohet Ibrahimi alayhiselam, kështu fillon komunikimin me babain e tij dhe i përmend dy cilësi të idhujtarisë, të idhujve, që ata as nuk dëgjojnë dhe as nuk shohin dhe për tyre nuk ka asnjë dobi, pra nuk ka asnjë lloj ndërveprimi. Po. Ne do mundohemi këto ajete të shikojmë në disa aspekte, mendoj unë. Një prej aspekteve që është shumë i rëndësishëm është mënyra e komunikimit mes fëmijës dhe prindit, dhe Ibrahimi alayhiselam është një prej këtyre modeleve që na sjell Kurani famullart. Në këto ajete përmendet 4 herë kur ai drejtohet tijatit të tij me fjalën ja ebeti. Edhe në gjuhën arabe, kush e njeh gjuhën arabe, kjo është nga fjalët që mundet ta sjellim një ekuivalent në shqip o babushi, ose çdo lloj fjale e cila nuk është thjesht o prindim ose o baba im, por tregon shumë më tepër afërsi. Tregon shumë më tepër dhe mëshuri, tregon shumë më tepër respekt. Në asnjë rast nuk e ka thirrur në emrin e tij. Në asnjë rast nuk e ka thirrur duke nxjerrë atë në pozicionin që ti po bën diçka shumë të keqe, unë nuk kam komunikim me ty. Pra e ka ruajtur atë pozitën e babait, e prindrit, atij i cili është bërë sebeb që ai të vinë në jetë, atij i cili ndoshta është për kujdesur që ai të rritet, pra e ka ruajtur të statusin superior në raport me prind fëmijën. Patjetër, ai është ruajtur gjithmonë përkundrazi, përveç kësaj ka një dhëmshuri në të gjitha këto ajete që do të flasim, ka një dhëmshuri shumë të madhe, ka një shpirt të djegur të fëmijës i cili i don prindit të tij të mirën. Sepse që prindi i do fëmijës të mirën, kjo është normale. Kjo është natyrale, si më thonë. Çdo prind do më të mirën për fëmijën e tij. Dhe ne folim pak për shembullin e Nuhut alayhiselam me djalin e tij. Por tashmë është një shembull tjetër. Është kur fëmia është shpirt djegur, është zemër djegur për prindin e tij, dhe kur përdor të gjitha mekanizmat, të gjitha format e komunikimit pikërisht për ta shpëtuar prindin e tij, për ta nxjerrë nëse mund ta shpreh nga zjarri, e cili po digjet. Edhe një nga këto mekanizma shumë të rëndësishme është forma e komunikimit. Edhe ajo fjala ja e beti, baba im, o prindi im, o më thon o gjëja më e shtrenjtë që kam në këtë jetë është një prej formave komunikimi. Ka komunikim me gojë, ka komunikim me shikime, ka komunikim me vepra. Dhe kjo fjala ja e beti është simbolika e komunikimit më të mirë, më të butë, më të ëmbël që mund të bëjë fëmia me prindin e tij. Nganjëherë mund të jetë komunikimi që ia zbut zemrën prindit dhe e bën atë të reflektojë dhe të kthehet. Mund të jetë nga mudhurata, mund të jetë shumë mirë. Nganjëherë mund të jetë shëtitja. Nganjëherë mund të jetë ti tregosh prindit jetën tënde, problematika, ti kërkosh atij këshilla, ta bësh pjesë. Nganjëherë mund ta marrësh edhe të shikoj nga larg, po themi besimin, besimtarët.
në një moment feste, një moment gëzimi, sa prej prindërve tan kanë patur pozicionime të tilla ndaj besimit, natyrshëm sepse janë rritur në një ambient larg besimit, një ambient që e ka paragjykuar besimin dhe besimtarët. Por ata se kanë filluar namazin më një herë, mund të kenë marr pjesë në një fest bajrame, mund të kenë marr pjesë në një drek, mund të kenë marr pjesë në një piknik apo diçka tjetër. Të gjitha këto mekanizma të format të komunikimit, qoftë ai, më thën, gojor apo qoftë me sjellje, qoftë me aktivitete, janë forma që duhet përdoren dhe Ibrahimi alayhiselam me këtë ja e beti na mëson neve që kjo është shumë e rëndësishme. Forma se si ne komunikojmë me prindërit tan, edhe pse në jetën e kemi që ata të bëhen besimtar, por mund të jetë një formë e gabuar e komunikimit, mund të jetë pengesë që vendoset mes atyre prindërve dhe besimit dhe ata jetojnë të tillë dhe vdesin të tillë larg. Po faktikisht ne kemi qenë shkaktari sepse komunikuam dhunshëm dhe ashpër që në fillim me prindrit. Ne nuk kemi ata që do të gjykojmë prindrit tanë. Nuk kemi ata që do të përcaktojmë se ku e kanë vendin. Nuk kemi ata që bëjmë një debat të ftohtë dhe të thatë që ti je në kufër, ti do të vdesësh jo besimtar, ti do të digjesh në zjarr dhe unë jam i shpëtuar. Këtë e vendos tjetër kush, e vendos Zoti i gjithësisë, por ne jemi ata që na djeg shpirti dhe zemra për prindrit tanë, në rastin kur i kemi, po them, në rrugën e mohimit, dhe e dyta ne jemi përgjegjës për atë ja e beti, për atë formën e komunikimit të ëmbël dhe të butë, e cila e zbut zemrën dhe është e vërtetuar që ajo ka ndikimin e saj. Edhe pse ka qenë ndoshta maksimumi i përplasjes mes mohimit dhe besimit, sepse kemi të bëjmë me një profet të zgjedhur, ndoshta më të zgjedhur deri në atë moment historisë njerëzore dhe me një baba i cili prodhonte idhujt në fërmyrë, edhe pse ka qenë ekstremi i përplasjes, komunikimi duket shumë i ngrohtë dhe dera gjithmonë është shumë e hapur, madje ai mundohet edhe t'ia shpjegojë dhe t'ia arsyetojë që kjo që ti po adhuron është e tillë që as nuk shef, as nuk dëgjon dhe as nuk del gjë prej saj. Pra mundohet që ti shteroj të gjitha arsyetimet dhe shpjegimet. Faktikisht kështu është çdo idhujtari. Çdo vend ku njerëzit kanë dëgjuar se të hecën bar, aty as nuk ka një zot që shef, as nuk dëgjon dhe as nuk del gjë prej saj. Ibrahimi alayhiselam mendohet që në këtë kohë kur ka bërë këtë komunikim, mendohet ka qenë i ri rreth mos 16 vjeç. Por shive çfarë për të treguar se kur e dallon Zoti një profet të tij në këtë mosh, me këtë komunikim që ka kaq shumë dëmshuri dhe mëshirë brenda, po ka edhe kaq logjik të pastër. Dhe ai në gjitha bashkëbisedimet që ka bërë, si me babain e tij, si me popullin e tij, e ka logjikën shumë të pastër, Ibrahimi alayhiselam. Prandaj në këtë dialog gjem një dialoguës i cili ka një botë të madhe shpirtërore me dhëmshuri, me butësi brenda, por ka dhe një logjik të pastër e cila e ndihmon tjetrin që të dalë nga bataku ku është. Prandaj për këtë arsye dhe i thot, pse ti adhuron atë që nuk të shikon, nuk të dëgjon dhe nuk të bën asnjë dobi? Pra, i thot, mirë që ti je i pastër dhe i sinqert në atë që bën, ama mos harro që ti po i lutesh dikujt i cili ti i je i vetëdijshëm që nuk të dëgjon, as nuk të shikon, as nuk të bën mirë, sepse më shumë se çdo kusht tjetër ti e di diçka të tillë, sepse ti je prodhuesi i këtyre idhujve, i këtyre gurbëve, këtyre drurve, këtyre statujave. Prandaj i thot, mundohet tash nga një herë me anën shpirtërore, po themi edhe me dëmshurinë, nga një herë me logjikën e tij mundohet ta nxjerrë babain e tij. Prandaj është një model për të gjithë ne që me këdo që mund të komunikojmë, qoftë prindi ynë apo dikush tjetër i largë, po që ne duam që të jemi sebeb për atë njeri, duhet të dyja të jenë bashkë. Edhe bota shpirtërore, ajo zemra e djegur që përmenda unë, që ka pastërti dhe sinqeritet dhe mëshuri për tjetrin, se po nuk patë dhe mëshuri për tjetrin, nuk bën dhe Zoti sebeb për të. Dhe dyta është logjika e cila është e pastër, logjika e cila e shkon njeriu. Edhe një nga ato që e shkon njeriu është pikërisht kjo. Idhujtaria, idhujt, kushdo që ofshin ata, të prekshëm apo të paprekshëm, po themi fizike apo imagjinare, ata nuk dëgjojnë. Dhe njerëzit janë të vetëdijshëm që faktikisht ata nuk dëgjojnë. Pra idhujtaria shpesh është e palogjikshme, është e parsyeshme. Njerëzit, ndërsa besimi është tërësisht i arsyeshëm dhe nuk ka asnjë problem nëse bëhet një bisedë se sa e arsyeshme është të besosh Zotin e vërtetë dhe se sa e parsyeshme është
po themi të besosh idhujt, pra biseda nuk është e gjitha dogmatike, që beso se kështu duhet, kurse kjo është kot, për kundrazi ja shpjegon, ja arsyeton. Patjetër, besimin të gjitha histori që ka treguar Kurani famlart me historitë e besimit dhe Ibrahimi alayhis salam ka pjesën më të madhe të këtyre historive, aty ka arsyetim. Ai nuk është thjesht kasharë, ka ofenduar besimin e tjerëve, po ka treguar me të vërtet se çfarë dobish dhe çfarë është besimi tek Zoti një dhe çfarë, po themi, munges argumenti dhe munges force ka besimi tek idhujtaria. Dhe në këtë rast, pikrisht i thot, ti je i vetëdijshëm që ata nuk të dëgjojnë ty, nuk të shikojnë ty, po dhe si kur të dëgjonin dhe të shikonin, ata nuk bëjnë ty asnjë të mirë dhe asnjë dëm, ti je i vetëdijshëm. Indirekt ai i ka treguar babait të tij që nëse ti adhuron Zotin, Zoti të shikon, Zoti të dëgjon dhe Zoti është ai që ta zgjidh hallin dhe problemin. Dhe pikrisht ajeti vijues del një cilësi tjetër, cilësinë se besimi i vërtetë është garanci, për të shpëtuar, për të patur mirësi, për të patur mbarësi. Dhe pikrisht ajeti i vijues thotë o Baba im, mua më është dhënë një dituri që nuk të është dhënë ty. Prandaj më ndiq se unë të udhëzoj në rrugë të drejtë. Pra, nëse më ndjek në atë që Zoti më ka dhënë, unë të udhëzoj tek e drejta. Pra, besimi është garanci për tek e vërteta, tek e drejta. Madje ajo faktikisht Ibrahimi alayhis salam me këtë gjë i thot indirekt, i thot tjatit të tij, mirë e mirë kuptoj që je në këtë pozicion sepse kështu ka qenë jeta jote. Kjo është kultura, tradita e vendit. Por nëse mua Zoti më ka dhënë diçka që është më e mirë, nëse më ka dhënë dituri dhe nëse më ka zgjedhur Zoti për diçka që është më të mirë, pse nuk e lën atë dhe të kthehesh këtu? Si më thon, po ti kthehemi ne historisë tonë, të popullit tonë. Nëse e mirë kuptojmë gjendjen në cilën kanë qenë prindrit tanë, sepse kanë jetuar një sistem larg besimit, larg xhamive, larg ezanit, larg agjerimit. Por nëse Zoti na i hapi dyert e besimit, edhe ju dha mundësia fëmijës që të udhëzoj prindin e ti, prindin në logjikën e pastër, duhet të pranoj besimin e fëmijës. Nuk është turp që prindi të pranoj ato që i ofron fëmija e ti, nëse ajo e fëmijës është më e mirë. Pra nda i thot Ibrahimi alayhis salam, pra për t'i zbutur zemrën tjatit, nuk është se unë po t'jap mend ty, nuk është se unë jam më i mençur se sa ty, por nëse Zoti më ka dhënë mua diçka që është më e mirë se sa ajo që ke patur ti. E mirë kuptoj që kështu ka qenë koha, kështu ka qenë jeta, kështu kanë qenë konteksti edhe ti, atë. Por ja po t'jep Zoti një ofertë më të mirë, një alternativë më të mirë, madje po ta jep nga goja e fëmisë tënd, jo nga një i huaj. Po ishte nderdhë dhe për babain e tij, që djali i tij ishte i për profetëve zgjedhur, po, dhe mirësia vjen në shtëpinë e tij. Kjo është shumë interesante sepse prandaj sjell Kurani këtë shembull. To janë ekstremet e mohimit, ekstremet e agresivitetit dhe pozicionimit kundra, sepse çdo prind kur shikon që fëmia i tij ka diçka që është e mirë dhe që e pakta gjë është njëri, do të bëhet njëri i famshëm, njëri i dëgjuar, njëri që do t'i dëgjohet fjala, çdo prind e merr përsipër dhe sakrificën dhe i bashkangjitet fëmis. Kurse këto shembuj janë shembuj që jo thjesht nuk pranojnë, por ata janë shumë agresiv, shumë armiqësor, siç kanë qenë edhe disa nga familja pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilët u tha profeti i Zotit, nëse mua Zoti më ka bërë profet dhe më jep sukses, ju do të jeni triumfator, se jeni njerëzit e mi. Por nëse ju nuk keni asnjë dëm për kësaj, ama megjithatë ata u pozicionuan kundra tij. Jo thjesht kundra, po edhe luftuan atë. Këto shembuj janë shumë të rëndësishëm, sepse për fat keq e vendosim nganjëherë pozicionin tonë me prindrit ta, thjesht sepse nuk falën, thjesht sepse ndoshta nuk kanë provuar agjerime kështu me radhë, më njëherë e vendosim armiqësor. Në një kohë që s'kemi bërë asnjë prej këtyre gjërave që bëri Ibrahimi vazhdon me fjalën o baba im. Pra vazhdon, po themi, fjalia e tretë ta përsëris atë shprehjen, ta mbaj këtë derën e dëmshurisë dhe të shpresës gjithmonë hapur. Pra e nis me baba im dhe pastaj paraqiten argumentet. Ndërkohë vjen ajeti sërish duke thënë o baba im, mos adhuro shejtanin sepse shejtani është kundër të gjithë mëshirshmit. Pra në farmyrë e kota është hecin hapat e shejtanit dhe është kundra ftesës së të gjithë mëshirshmit. Pra përmend cilësinë e të gjithë mëshirshmit, edhe pse Zoti ka shumë cilësi tjera. Pra si më thënë, je duke kthyer shpinën mëshirës. Kjo është shumë interesant se shpesh herë në bashkëbisedimet mes besimit dhe jo besimit, besimtarit dhe jo besimtarit, situata bashkëbisedimi mund të degradojë në një konflikt personal, në një inat personal. Dhe një ftues
një profet, një musliman, do t'jetë shumë i kujdesshëm që mos e bëj debatin dhe bisedën që të shkojë në inat personal, që tjetër të marrë një pozicion inatçor, personal, agresiv, pra që edhe pse logjika i thotë që ky po flet drejt, forma se si ti ke komunikuar me të bën që ai të marrë inatin. Prandaj komunikimi i Ibrahimit alayhiselam gjithmonë e ka mbajtur hapur këtë dhëmshurinë, të fjalën ja e beti. E dyta që është shumë interesant, ai po të shikosh Ibrahimi alayhiselam fajin këtu ja vendos shejtani. Thotë nuk është një konflikt mes meje dhe teje baba im, por kjo është çështja armiqësie mes shejtanit dhe Rahmanit. Pra çështja është shumë më e madhe se sa kaq. Unë nuk kam diçka me ty personale. As ti s'ke diçka personale me mua. Po unë po të flas në emër të Rahmanit, kurse ajo që po bën ti thjesht i bën qefin shejtanit. Prandaj duke shmangur debatin prej një debati personal në një debat që është shumë më i madh se sa kaq, ti jep hapësirë dhe mundësi që të reflektoj bashkëbiseduesi. Prandaj Ibrahimi alayhiselam i përmend shejtanin, edhe pse jati i tij teorikisht nuk adhuronte shejtanin, adhuronte idhujt. Por Ibrahimi alayhiselam thot me këtë idhujtari ne i bëjmë qefin shejtanit dhe shejtani është mohues ndaj Zotit. Një kohë ke kthyr shpinën atij që është i mëshirshëm, mëshirë plot, i cili pret thjesht një reflektim nga ana jote dhe të fal. Një kohë që ti e di shumë mirë sepse jati Ibrahimit e besonte shejtanin, e dinte se çfarë është shejtani, e dinte se çfarë qëllimi ka në fund. Në komunikimin ton me njerëzit që mund të bëjnë idhujtari, mund të jenë jo besimtar, është shumë e rëndësishme pra të mos e lëm komunikim dhe një konflikt personal. Në asnjë formë nuk duhet ta pranojmë diçka të tillë. Se çdo komunikim sikur, është i rrezikuar nga egoja njerëzore. Ajo është çdo kënd, sepse dikush mund të na përgjigjet ndoshta jo drejt, mund na provokojë edhe sedrën dhe egon dhe pastaj kthehet diskutimi nga një diskutim mes udhëzimit dhe humbjes në një diskutim ndërpersonal ku egot pastaj mundojnë kush të dominojë. E kjo është shumë e rëndësishme. Nëse pala tjetër do ta përdor këtë dhe shpesh tentojnë ta çojnë mohabetin në konflikt personal, një besimtar, një ftues asnjëherë nuk do ta ulë në nivelin e një konflikti personal. Prandaj shembulli bashkëbisedimi mes faraonit dhe Musait është model për të parë. Gjithmonë faraoni tenton ta çojë në një konflikt personal, ta bëjë debatë drejt për drejt, sikur Musai ka inat personal ndaj faraonit dhe ndaj pushtetit të tij. Por në asnjë prej rasteve ai nuk arrin dot ta tërheqë Musain në një konflikt dhe një debat personal. Gjithmonë faraoni flet për Musain drejt për drejt, ndërsa Musai e çon faraonin tek Zoti, flet për Zotin, për t'i thonë që unë nuk kam një konflikt personal me ty. Edhe kjo është element i rëndësishëm, pra Ibrahimi alayhiselam i thot shkurtimisht atit të tij që nuk është çështje personale, nuk është inat personal. Por kjo është një konflikt shumë i hershëm është mes shejtanit mallkuar, i cili nuk ja do kurrë të mirën njeriu, dhe Rahmanit, i cili është i mëshirshëm edhe për mua, edhe për ty, edhe për çdo kënd. Mjafton që ti kthehesh këtij Zoti. Kjo është shumë e rëndësishme se thash në momente të caktuara njeriu po çoi debatin në debat me karakter personal, edhe pse e kupton të vërtetën, ai nuk e le egoja, nuk e le inati i tij që ta pranojë të vërtetë. Te ndërkohë historia e Ibrahimit rreth vazhdon me të tjera xhevahire, me të tjera mirësi. Ne po bëjmë shkurtë shumë të shkurtër dhe rikthehemi sërish në rrymë, shihim pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi në studio, jemi duke fokusuar, duke diskutuar pikërisht me atë që ka ndodhur mes Ibrahimit alayhiselam dhe babait, dhe një komunikim ndoshta mund të themi ekstrem në mënyrën pozitive se si Ibrahimi i qaset babait e tij, dhe një përgjigje gjithashtu ekstreme se si babai i tij refuzon të vërtetën dhe udhëzimin. Dhe pikërisht ajeti 45 i surës Merem është vjushmëria e bisedës Ibrahimit alayhiselam, i cili përsëri nuk ndalet dhe fillon me o baba im, me atë dimensionin dëmshoror që ju përmend, thotë un kam frikë se do të godas në një dënim për të gjithë mëshirshmit e kështu do të mbetesh mik me shejtanin. Pra kontrasti shumë i fortë në një dënim nga gjithë mëshirshmi. Pra do të jetë situata shumë ekstreme që i gjithëmshirshmit të ndëshkojë, se mund të ndëshkojë i drejti, gjykatësi, po i gjithëmshirshmi të ndëshkojë është dramatike. Është interesant e lirë në këtë bashkëbisedim mes besimit dhe jo besimit, besimtarit dhe jo besimtarit, fëmijës dhe prindit, të cilët kanë marrë pozicione, më thënë, ekstreme me njëri tjetrin,
Është interesant se gjithmonë Ibrahimi alayhis salam ka përmend Ar-Rahmanin, ka përmend cilësinë e mëshirës. Dhe Ar-Rahman është cilësi që mëshira që përfshin çdo gjë. Përfshin dhe ata që nuk janë besimtarë. Pra deri në atë moment babai Ibrahimit ishte duke u mëshiruar në fëmijë. Faktikisht kishte jetë, faktikisht i kishte ardhur mesazhi, pra si për të kuptuar që ti je në mëshirën e të gjithë mëshirës. Por është e rëndësishme edhe se si e prezantojmë besimin dhe Zotin në këto bashkëbisedime me ata që nuk janë besimtarë. Është shumë e rëndësishme dhe nëse nxjerrim në pah dënimin, do ta nxjerrim në kontekstin e mëshirës. Dhe këtë bëri dhe Ibrahimi alayhiselam. Dhe i tha tjatit të tij, çështja baba im nuk është çështja sepse unë dua të shtohet një pasues i imi më tepër. Apo unë kështë kam merakun se do më thonë bota, ky është profet dhe baba i ti është jo besimtar. Nuk kam çështje sedre. Por unë e qoj mendjen të skena finale. Në këtë bot, unë kam frikë të shoh ty duke u dënuar, sepse shpesher Zoti i ka dënuar jo besimtar dhe nga këtë bot, dhe aqë më tepër ditën e llogarisë, unë nuk e përballoj do të shoh ty në zjarë. Pse ja thot këtë gjë? A i të regon faktikisht momentin final që unë këtë e kam sepse më dhem zemra, më dhem shpirti dhe se përballoj do të diçka të tillë. Këto fjalë faktikisht, kur ja thot fëmija, sidomos fëmija prindit, po dhe prindi fëmis, këto duhet të shkundin palën tjetër. Ta bëjnë të kuptojnë që ky me të vërtet nuk e ka inat ego personale, nuk e ka konflikt thjesht për inat, por këti i dhim se mund, ky ma do të mirën mua. Prandaj, këto gjëra duhet ta bëjnë njeriu të reflektoj. Pra raportin e ke me Zotin. Raporti... Nuk e ke raport mes meja dhe teje, po është raport mes teje dhe të gjithë mëshirshmit. Pra një raport shumë i lehtë për të kthyer, se gjithmonë është ajo që u thatë që është prezantuar Zotin në këtë rast si i gjithë mëshirshëm, si derë hapur për çdo kënd që do të pendohet. Kjo është shumë e rëndësishme se si çfarë prezantojmë në këtë bashkëbisedim. Edhe thash ai prezantoi gjithmonë mëshirën e Zotit dhe e dyta deshi ti tregoj që un hallin e kam te kjo që nuk kam dëshirë, unë nuk e imaginoj do të shikoj prindin tim duke u dënuar, madje edhe fjala që ka përmendur aty e një meseke adhabun min ar-Rahman, sikur të prek edhe pak dënimi, sikur të prek pak dënimi prej të mëshirshmit, unë se përballoj dot, sepse ka mbritur puna që ty po të dënon ai që është i gjithë mëshirshëm. Por edhe pak dënim me të parë, unë nuk e përballoj dot diçka të tillë. Imagjino se çfarë dëmshurie dhe çfarë dashurie ai ka shprehur ndaj tjatit të tij. Prandaj është kulm dhe është ekstrem në formën e komunikimit, në formën e dëmshurisë Ibrahimi alayhiselam, në formën e etikës së komunikimit dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ka mbledhur, ka bashkuar mes komunikimit shumë të butë që buron nga një zemër e degur dhe që ka shumë dëmshuri dhe që ka edhe një logjik shumë të pastër në formën e bashkëbisedimit. Ndërkohë këtu fillon dhe përgjigja e Ibrahimit, e babait të Ibrahimit, i cili thot, ai pra babai tha, ti po uren zotat e mi, o Ibrahim, nëse nuk ndalesh do të të vras me gur. Tani largohu prej meje për një kohë të gjatë. E kërcenon me diçka shumë të dhimbshme. Nuk para ndodh që babai të kërcenoj djalin e vet me një ndëshkim kaq ekstrem. Është interesant se deri më tani Zoti ka treguar për ka fol vetëm për Ibrahimin alayhiselam, se si i ka thirrur babai të tij, çfarë i ka thënë, çfarë logjike ka përdorur, çfarë dëmshurie ka nxjerr në pa. Që këto fjalë, do të thonë mund do të zbusnin edhe atë njerëz që ka zemrën gur. Këto minimumi duhet ta bënin të reflektonin. Prandaj të gjithë si thua që presin me kërshëri çfarë gjevapi do t'jap. Mas gjitha këtyre fjalëve çfarë gjevapi do t'jap babai Ibrahimit alayhiselam. Ai nuk zgjodhi të thotë biri im unë kuptoj shqetësimin tënd. Por kështu e kam jetën kështu do ta vazhdoj. Nuk është se i tha unë do të reflektoj mbi këto fjalë se kuptoj që e kemë pastërti. Po më leko. Nuk është si i tha mirë, e mirë kuptoj rrugën tënde, ti ke rrugën tënde të besimit, unë kam rrugën time. Prandaj le të marrim marrëdhëniet normale njerëzore. Ai zgjodhi një pozicion me të vërtetë në ekstrem, kur i tha ti guxon të fyesh, ti kthesh shpinën zotrave të mi, më njëherë veten e tij e njësoje unifikoi me idhujtarin. Pra i tha unë nuk shkputem për kësaj. Dhe ti unë nuk pranojnë në asë një formë që ti këthe shpina në atyre. Pra e urdhëroj djallin e ti që të lerë besimin e ti këthe dhe aji zotave të babajt të ti. Dhe më thënë, e kaloj
në një natë personal. E ka thënë ku guxon ti që të heqësh dorë për këtë besim, ku guxon ti që të mos adhurosh këto zota. Nikoj që këto janë zotat e mi dhe unë njihem në shoqëri me këto, që unë jam prodhuesi i tyre, unë jam ai që i bëj këta. Shifeni dallimin e madh në formën se si ka komunikuar deri më tani Ibrahimi alayhiselam, se si ka prezantuar ai Zotin dhe se si babai i tij, domethënë, e unifikon veten e tij me besimin për cilin është i vetëdijshëm që është i gabuar dhe këtë lloj besimi ai e bën shkak për të mallkuar djalin e tij. Pra besimi i babait i Ibrahimit të vret me gur, i fren. Pra mos besimi ose kufri të vret me gur. Ndërsa besimi i Ibrahimit alayhiselam është i besimi i cili e derën e mëshirës, derën e ftesës, e ban gjithmonë hapur, po dashur pa dashë babai i Ibrahimit nxjerr në pa diçka. Qi thot ti po uren zotat e mi. Pra Ibrahimi e fitoi betejën e parë. Nuk ishte betejë ti po muren mua, po më kundërshton mua. Pra ishte qarta si që kundërshtimi Ibrahimit dhe Lesrem ishte me mosbesim, me kufrin dhe jo thjesht ego personale. Dhe vion biseda përgjigja e Ibrahimit dhe a i tha, paqja qofë më ty, unë do t'i lutem Zotit tim që të falë ty, a i Allahu kujdeset gjithmonë për mua. Një ekstrem tjetër pozitiv të shme, kërcenim për vrasje e cila pasohet me dua nga Ibrahimi me lutje dhe shpresë se gjërat mund ndryshojnë. Po. Pra nëse ne mundohemi ta shikojmë këtë skenë nga sipër, kemi një fëmijë që është shumë i ri, që ka shumë dëmshuri ndaj tatit të tij, ka një etik të jashtëzakonshme në formën e komunikimit dhe ka një logjik shumë të pastër dhe kemi një prind i cili thash mund të kishte shumë forma reagimi, por zgjodhi formën, po themi, e kërcënimit, të presionit dhe formën e mallkimit dhe të dëbimit të djalit të tij. I tha, nëse ti nuk heq dorë, nuk i tha nuk heq dorë nga bashkëbisedimi me mua, nuk heq dorë nga ky besim në cilin ti je, nëse ti nuk heq dorë dhe nuk tërhiqesh, thot ti thot do të gurzohesh, do të vritesh me gur, do të gurzohesh dhe je i dëbuar, pra e mallkoi djalin e tij dhe e përzuri atë. Mas gjithë kësaj, ndoshta do kishte një par arsye time që Ibrahimi të reagonte, të nervozohej apo të thoshte në diçka, po prap Zoti e sjell pikërisht për model se çfarë ka thënë Ibrahimi alayhis salam, për të kuptuar se çfarë bën besimi me njeriu, edhe pse është në këtë moshë, në çfarë lartësie e çon atë. Ai thotë tjatit të ti, selamun alejk, paqja qof mbi ty, unë prap lutem për paqje për ty, për qetësi, lutem që të dalish për kësaj situate, pre me nuk ka për të ardhur kur e keqe, gjitha këtë e bëra se unë të dua, edhe do të vazhdoj të dua, selamun alejke, se estaghfiruke leke rabbi, unë do t'i kërkoj falje për ty zotit tim, ky zoti që unë besoj është ai zot që falë, edhe unë këti zoti do t'i lutem gjithmonë që të fali ty, së më thënë. Shive çfarë reagimi edhe çfarë Zoti beson Ibrahimi alayhis salam, që e përmendë pak ti që zotat në thonjza të babait e Ibrahimit janë ato që të gurzojnë edhe të mallkojnë. Kurse Zoti që un besoj është Zoti që i cili fal, është Rahmani, është i gjithëmshirshmi, thot edhe innehu kana bi hafia. Do të thonë është ky është Zoti që gjithmonë do të mbështesë mua, sepse në atë moshë ai dëbohet. Jo të thish nga familja e ti, po dëbohet nga populli ti, largohet, në të mosh ku të shkoj një iri, dëbohet vetëm për hirtë besimit, por prapa i nuk shkon duke malkuar popullin e ti, nuk shkon duke sharë dhe ofenduar popullin e ti, a i shkon duke shtuar më shumë butësin dhe mëshurin edhe duke lutë Zotit që ta udhëzoj popullin e ti. Kjo është element shumë i rëndësishëm, në debate shpesherë, marim pozicione armisore të ftohta, themi a i ka zjedhur kufrin, unë kam zjedhur besimin, dhe nuk i shkon moment. Për kundrazin, këto debate ne duhet ashtojmë edhe më shumë lutjen tonë për njerëzit tanë të afërt dhe mëshurin tonë. Deri në momentin e fundit, ne nuk duhet të dërzohemi prej këti loj komunikimi, prej kësaj loj duaj. Ti lutemi Zotit për njerëzit tanë. Dhe këtë zgjodhi dhe Ibrahimi alayhiselam. Zoti këtu është një sqarim që duhet ta bëj. Në disa jetë kuranore, Zoti e ka ndaluar Ibrahimin alayhiselam që të bëj dua për tjatin e ti. E ka ndaluar sepse Allahu xhaleshan kishte caktuar që jati Ibrahimit do të vdiste jo besimtar. Pra Zoti e dinte cili ishte përfundimi i fundit dhe si do të reagonte, si do sillej babai Ibrahimit, pavarësisht mundësive që mund të vinin. Patjetër, di që ai do vdiste jo besimtar dhe e dyta, duat e profetëve nuk kthehen mbrapsht, nuk refuzohen.
një dua që bën një profet nga më të mirët e profetëve për tjatin e tij i cili dije që do të vdesë jo besimtar, Allahu xhaleshanu e ndaloi, tha mos e lut për të sepse ai do të vdesë jo besimtar. Por nuk e qertoi Zoti për asnjë prej këtyre gjërave tjera. Thjesht tha mos e lut më për të për besim sepse ai do të vdesë jo besimtar. Kurse nëse kthehemi në jetën tonë të përditshme, askush nuk e di se si do të jenë prindrit e tij apo fëmijët e tij. Prandaj dera e lutjes është e hapur për secilin prej nesh. Nuk mund të mbajmë në pozicionin e të themi që ky ka zgjedhur të vdesë me jo besim, kështu që unë e trajtoj si jo besimtar. Deri në momentin e fundit, ky është përjashtim. Është përjashtim. Patjetër. Vetëm këtë gjë ja ka ndaluar Allahu xhaleshanuhu Ibrahimit alayhiselam, sepse ishte vulosur fati i tjatit të tij dhe kjo ishte dua që dilte nga goja një pejgamberi dhe duat e pejgamberëve nuk kthehen mbrapsh. Kurse raste të tjera, as ne nuk jemi Ibrahimi që të na thuhet që mos u lut se duat tuaja janë nuk kthehen mbrapsh, po as nuk e dim fatin e njerëzve tan, prindërve apo fëmijëve tan. Kështu që është hapur dera e lutjes, është hapur dera e përpjekjes deri në momentin e fundit, por si për fëmijët tan, për të afërmit tan apo edhe për prindrit tan. Ndërkohë ajeti i juës thot pasi u largua prej tyre dhe prej asaj që ata adhuronin përveç Allahut, ne i dhuruam atij Ishakun dhe Jakubin dhe që të dy i bëm profet. Pra Ibrahimin e selam zemërthyer, ndish gënjur nga baba i tij, pasohet e gjithë kjo gjendje nga një përgëzim madhor. Pra Zoti i begaton dhe nuk e le familjen e tij në fërmyre, ndoshta i familje për cilën do kishte keqardhje, por se e përgëzon me fëmijët e tij. Kjo jetë është mes provave dhe të mirave. Vështirësia dhe lehtësia janë vëlla e motër nëse mund t'i shpreh, dhe Zoti e përmend këtë gjithmonë në Kur'an famlart, inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Bashkë me vështirësinë dhe lehtësimin, por rëndësishmë është kush e duron e përballon vështirësinë për hir të Zotit. Dhe vështirësitë e profetëve janë shumë të mëdha, siç mund t'i imagjinojmë. Është e vështirë për një profet, për një fëmijë që të ballafaqohet me një pozicion të tillë nga prindi i tij, që nuk thjesht jo thjesht nuk pranon besimin, por e dëbon atë, e mallkon atë, e thot nuk kem më vend në këtë popull, në këtë shtëpi. E ka qenë vështirë kjo për Ibrahimin alayhiselam, sepse ai doli dhe i vetmuar prej popullit të tij. Mirpo Allahu xhaleshanu për hir të këtij durimi, të kësaj sakrifice, të këtij përgjërimi që ai pati në komunikim dhe kësaj dhe e zemrës thyer, Allahu xhaleshanu ja shpërblej, sepse shpërblimet e profetëve janë shpërblime shumë më të mëdha. Prandaj e përgëzon Zoti me pasardhës, e përgëzon me pasardhës të cilët do të jetë dhe profet. Pra kjo që ti bëre nuk humbet o Ibrahim. Kjo zemër e djegur do ta shpërblej Zoti me shumë besimtar dhe me një pjesë të madhe të fëmijëve tuaj do të jenë profet. Prandaj quhet Ebul Enbiya, babai i profetit, të gjithë profetët që kanë ardhur mas Ibrahimit alayhiselam, të gjithë janë nga familja e tij. Ne po të kemi një hafiz Kur'anin familjen tonë apo kaq hafiz Kur'anin ndjen vetëm. Imagjino çfarë statusi ka Ibrahimi alayhiselam, që të gjithë pejgamberët pas tij janë fëmijët e tij. Pra nëse paraardhësit të Ibrahimit alayhiselam ishin ndoshta pishtar të kufrit, të mosbesimit, të idhujtarisë, pasardhësit e tij u bën njerëz më të mirë në faqen e dheut, ishin profetët që do të ndriçonin njerëzimin me udhëzimet mbi të vërtetën. E drejtë. Profesor, unë falenderoj shumë për këtë bashkëpunim, për këto mësime, ishin të jashtëzakonshme për çdo besimtar, por veçanërisht se shtam për shoqërinë tonë. Ne do të jemi sërish në takime të tjera, shpresoj me historitë e Ibrahimit, pasi mësimet dhe dobitë e tij vazhdojnë. Normalisht këtu e mbyllim takimin e sotëm, pra ishim me Ibrahimin alayhiselam, me mësimet e tij, me qëndrimet e tij në raport me babain e tij, qëndrimet e cilat ngelen piketa udhëzimi në çdo situatë, në çdo kohë, për çdo rrethant, për çdo shoqëri, si etaloni i matës i të mirës dhe i të keqes. Nëse duam të masim veten se sa të drejtë, sa të moralshëm dhe sa të efektshëm kemi qenë, këta janë profetët, këta janë modelet e tyre të cilat vijnë në Kur'an. Do të jemi sërish javën e ardhshme sërish me Ibrahimin alayhiselam, një raport tjetër me familjen e tij, me pasardhësit e tij. Unë uroj që deri atëherë të jeni sa më mirë dhe minuta kofsh.